pes vendzënës, mirë se keni ardhur në shkollën tonë. Është bërë traditë që ne nxënësit e shkollës Hysen Matko, çdo fund vit ju paraqesim një program festiv në përmbajtje të këngëve, recitimeve, këndimeve dhe urimeve. Viti i ri është festa e urimeve, dëshirave më të mira, si edhe shoqërimit të argëtimit. Kjo është një periudhë veçantë e vitit që mbart një mesazh special për t'ju uruar ndryshe festën njerëzve tanë më të dashur. Të gjithë kemi në zemër dëshira për një vit të ri sa më të mbar dhe me pritshmëri më të mëdha sa ato të vitit që jemi duke lënë pas. Por, duke pritur me shpresë gëzim vitin e ri, nuk mund të mos e kthejmë kokën pas e të kujtojmë gjarat e dhimbshme që përjetuan banorët e Durrësit, Tiranës dhe Lezhës. Me mendje, zemër e lutje jemi me ta. Pavarësisht gjithçkaje, viti i ri po afron dhe kjo mundësi e re për të arritur qëllime e sfida të reja është gjithmonë i mirëpritur nga të gjithë. Familja dhe miqt bëhen më të dashur në një festë si kjo, prandaj dhe meritojnë mesazhet më të bukura për vitin e ri. Ne do nisim koncertin ton me këngën e korit Ja na erdhi viti i ri. Ja na erdhi viti i ri. Ja Që shkuvala gjysh musta që varë me vlog të borë në shkom dorë. Viti vjetër, shdo fëmije të akon pa tjetër, për që fotë për kërëzon, për bashkë në zemra i thotë. Ndjekim recitimin nga Joela. Cili prej një ata, një vogëllusht të vjenë u ki. Gjithë kush e di, është viti ri. Fes bërë një festë madhe, këndon këngë e hedhin valle. Të vitë as vitë në shumë arritmi se erë dhe si çdo vit. Dhe tani një recitim nga anglisht nga Katalea. A chubby snowman, a chubby little snowman had a carrot nose, along came a bunny. And what do you suppose? That carrot little bunny, looking for some land, grabbed that snowman's nose, nibble, nibble, crunch. Oh.
mua, la në majën që janë gjyra, të lumbatë sa të fryra, rotën bredhit jemi mbledh, me gaz valën për të hedh. Ndjekim recitimin nga Fiorella. Një pëllumb i parë, një pëllumb i parë, në dritare troket, hapi dritare, se gjithka e mirë ju pret, në krajt e ti ka një porosi, gëzuar që shqiptarve vitin e ri, në mes të muzikës, në mes të humorit, turi me festa e 31 djetori. We wish on a Merry Christmas, we wish on a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good things we bring to you and your kin, blessings for Christmas and a Happy New Year. We wish on a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Blessings we bring to you and your kin. Blessings for Christmas and a Happy New Year. Dhe tani të ndiqim recitimin nga Sandri dhe Serio. Unë jam shef Ren Thorti. Nuk e di a keni dëgjuar për mua apo jo, po nuk më intereson fare a keni dëgjuar apo jo. Dhe po nuk patë të dëgjuar, po nuk patë të dëgjuar, nuk më intereson, nuk më plas fare. Ju do bani praktikime që ti haun, po më pëlqyen do të esi, po nuk më pëlqyen do esë nga aturia. Dëgjuat? Po, shef. Do më thoni këtë kohë. Po shef dhe jo shef. Shef do me thënë gjithë kohës. Po shef. Filoni. Qa bëjnë këtu dje? Ja po pres nga rota shef. Një gojnë e pjati. Po. Po pse ka rotën e klientit hako ka jote? Po, pse nuk i dhanë klientit xhepi që paguan për një karotë të tërë dhe pse nuk prejtë gishtin tatë? Jo, se në dhejmë gishtin pasaj mua. Shërë dhejmë nga gishtin ty. Vazhdo e prije. Nuk bëngë shu. Po ti që bëndi? Po, shef. Që bëndi e? Mishpule, shef. Mishpule, e? Që mishjeshe?
Mi shpule. Presoj të dalim mirë. Po një qabendje. Po s'kujt s'pesa për një klientë, shef. S'pesa për një klientë? Po mos se provoj fare karotën ai. Jepi dhe qik buk me dja dhe njësa mali për ngreqi. Po lutëm o shefi po, se kjo është shumë denigruese me thonë drejtë, se kjo s'pesa ka majtë drejtë ani. Po, kjo s'pes, ta marrë s'pesa, fut në goj, ta marrë s'pesa, fut në goj. Ngriju shmoj se du dojë që s'pesa, ngriju. Po ti që bendi? Po ti që bendi? Ke veç që agjete për mi për pasë e tje? Po e kisha të larë shefi dhe po vite juna me po fis më burë. Po, ku më mlodhën gjithë lakë shumë. Qa po bendi tuti? Qa mi që esh? Mi sinzi. Qa mi që e? Mi sinzi. Qa esh mi sinzi këshua? Mi sinzi më vla mi sinzi. Sinzi vo kërri me ndusën dhe dha. Po. Thua e shelek, nuk bëng shu, thua e shelek. Dhe pasro të avolinë shpejt aliti. Ore, pasro të avolinë po temënë. Zë! Pasro të avolinë. Zë, po të. Fes pesa ti maj. Pasro të avolinë po temënë. Zë! Ore, pasro të avolinë. Zë, po mi pasroj vetëm se të thare e kamënë. Fes pesa ti maj, fes pesa. Po një shëfi! Dhe 3 sekonda ko geni, 1, 2, 3, maroj! Ki gaj se cili në për vende? Kushe ka bërë këtë këtu? Kushe ka bërë këtë këtu? Imi Ashef! Te këtu kushe ka bërë? Imi Ashef! E jote, e? Ajtë vaj! Po që e bërë e mirë kjo? Po shep! Qime këtu! Qime po, hiqe shpet qime që këtu! Hiqe qime, nuk doj qime në pun! Hiqe qime! Hiqe qime shpet! Hiqe qime! Po shep, po! Hiqe qime shpet që këtu! Hiqe zhugu që këtu! Hiqe! Që ka bërë këtë? Hajtë vaj! I hapë të spesa ti? O, si hajë qik djallë domate, di se vete apo jo? Po ku i ke djallë me domate në ti, që në hapë këtë nepsin në? Spesa më përë mu! Hajë të vajë, hikë ti zhu! Hajë të majë! Hajë të! Ti hapë të spesi? Ej, o valaj! Ej, o valaj! O, ti ishe ajo që i kishe qime, shpeta një në i dërnim 5 kërcime, shpet! E kusht filloj e para? Ajë që s'pena si një? Një! Dy thash, tre, katër, pes, hikin e shpejt tani. Tek që ka bërte. Ajë tu daj. E imi ashtë qem. Ajë tu. Jo, se kam frikë. Ajë tu arë. Jo. Ajë tu po të temë. Jo, se kam frikë. Ajë tu arë. O ma! Ta fuz ma, ka rota fuz në vesh. Ta ma, ka rota fuz në vesh. Këtë këtu kështë ka bërë këtë? Jo, ti masajtë, rria ty se ke bërë shumë mirë. Pjata ime! Po jo masajtë se unë jam shefi, unë i ve regullë këtu. Po pjata ime! Po jo, jo të lukëtë, jo! Me lullet, me verën, vjeshta e tërshtishme, erdi e iku, tani po hynë dimri, dhe qilin e kam buluar rete qeta e tëftota. Edhe sot, për të parën herë, zuri të bjerë bora, pra pa qeqëve të dretareve përshikojnë, nga dalë, si ku ka frikë të dëgjohet, bora fryturon flok-flok e shtrohet mbi dhe. Dë qupka të voskla shkojnë e në leshrat e artët të tyre të lëshuara me shpatula, bora shkruan në rëndafilat të argjentë. Me borën, me borën, pak nga pak, bëm një plak ku gjumak. Me borën, me borën, pak nga pak, bëm një plak ku gjumak. Djentë
ishin, hidhen, lozin e luftojnë me topa. Zoshtë vërvite rreth e rrotull prakeve, ciu ciu një thëri me buk, si në verë gjithë bota janë veshërë të bardha, flok flok, nga dalë po bie bora. Me borën, me borën, pak nga pak, bën një plak, një plak në që mak. Me borën, me borën, pak nga pak, bën një plak, një plak në që mak. Shpresojmë shumë që t'ju ketë pëlqyer ky koncert dhe tani do të mbyllim koncertin me këngën e Korit Gëzuar dhe urojmë suksesin nxënësve të shkollës sonë.